Me rastin e 5 vjetorit të punës dhe angazhimit të bashkimit demokratik, sot në lokalet e këti subjekti politik është organizuar një kohë këtej rasti, ku fillimisht për angazhimit e kësaj partije ka njoftuar kryetari Zafir Berisha, i cili edhe në këtë për vjetor ai nuk urseu për të thënë se angazhimit e qeverisë e Kosovës janë të mangta edhe për ato komunale. A i tha se sot këtu jemi për të shënuar për vjetorin ton dhe për të njoftuar dhe faktin se tani jemi në lokale tona këtu më në qendër se sa që ishim diku në periferi. Qeverisja do më ka vazhduhe në nivelin qendror, ju e dini se ka nga skandalet më të ndryshme dhe me thënë drejtën disa nga politikon të vendit për me mbrojt vetë vete nëse grupet e ngushta rrët vetit do më në janë duke bërë kompromise në dom të Kosovës. Bashkimi Demokratik ka pas shëndrim të qartë edhe rreth bisedimeve me Serbinë, që janë bisedime të gabuara në forma se si janë filluar, dhe ka shëndrimin bukur të qartë bashkë edhe me Nismën edhe partitë tjera të koalicionit rreth gjykatës speciale, një gjykatë e cila më tash nuk dokument se nëse miratohet kësisoj do të merë sovranitetin e vendit. Për pos që pretendimet e kësaj gjykate po shihet se do të jenë barazimi i luftës lirimtare të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe agresionit serb, defektet dhe ose efektet negative do të jenë shumë dimensionale. Ne jemi dëshmitar të miqve tonë për me votu gjykatën, veç një gjë duhet me qenë se kemi një dallim substancial, duhet me qenë e qartë. Ata dojnë Kosovën si miqë, ndërsa ne që jemi kundër gjykatës e dojmë si vetë vete. Unë besoj se me këtë thënie çdo gjë është e qartë dhe unë si deputet i parlamentit bashkë edhe me Nismën dhe partitë tjera opozitare dhe deputet e vullnetit mirë, domethënë do të qëndrojmë këngulës domethënë në disa pretendime që synojnë të realizohen përmes votës në deputetit, pretendime të cilët llogarisim se e dëmtojnë tepër shumë imazhin e Kosovës. Ndërsa për angazhimet e kuvendarëve të bashkimit demokratik brenda kuvendit komunal të Prizrenit të pranishmit të njoftoi Skënder Susuri, i cili tha se ka plot raste kur ne si kuvendar të bashkimit demokratik nuk kemi pajtuar me qeverisjen lokale. Nuk kemi mbështetje, nuk do të mbështesim edhe politikat që kanë bërë me kulturën, me sportin, nga që kove të fundit vret një tendencë që edhe me sport mund politizu, si që është rastin me klubin e futbolit Liria. Bashkimit demokratik edhe njerë për shprej, është absolutisht pro klubit futbolistik Liria, mirë për nuk mundet një mbështet politika dyshuse, financuse, dhe se nuk kanë bazën e vetë ligjore. Ne edhe njerë, thëmë kryetarit komunës, drejtërisë komunale, në Prizren për sport që duhet mbështetën politikat masivizuese sportive, politikat e financimit shkollave të futbolit, aty ku është e armja jonë, ndërsa ato që dëjnë rezultate kulmore të futbol, është tjetër sen. Në këtë manifestim, pas antarëve të bashkimit demokratik, si mysafir të ftuar ishin dhe antarët e kryesisë së Nisma për Kosovën, Dega në Prizren.